është kundër këtij promovimi masiv që po i bëhet Shqipërisë turistike. Arsyet i shpjegon përmes evidentimit problematikave që ka sot vendi e për të cilat ish drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit Aurontare shprehet se duhet ndërhyrë për të zgjidhur me emergjencë. Këtu ai referohet edhe konkurrencës së madhe që ka vendi ynë nga rajoni si Kroacia, Greqia apo Italia. Shqipëria nuk është ende gati për një turizëm cilësor. Dhe kjo lloj media, pra kjo lloj reklamimi i madh të turizmit shqiptar mund të kthehet një bumerang na godet për të ardhmen, duke na larguar turizmin cilësor, njerëzit të cilët janë njerëz të edukuar, të cilët shpenzojnë, duke na sjellë një turizëm të cilët po vret sot në Saran, një turizëm shumë të lirë, pra mass tourism që quhet. Unë jam totalisht kundër këtij modeli zhvillimi të Shqipërisë dhe mendoj që Shqipëria në radhë të parë do të bëjë detyrat e shtëpisë për ta përgatitur vendin për një fluks turistik. Fakti që Shqipëria ende s'ka ciceron lokal, për shumë për shpjeguar trashëgimin kulturore lokale, një gjë elementare, apo gjëra të ndryshme, çështet e cilësisë së ujërave në plazhe, apo plerat e tjera, apo dhe gjëra më të thella në industrinë e shërbimit turistik, tregon që ne ende nuk kemi gati. Nuk kemi gati në kuptimin që të presim 5, 6, 7 milion turist, apo jo. Kjo është sfida. Pra që ti të kthehesh në një destinacion të kërkuar në Ballkan. Suksesi i një vendi turistik është kur ty ai vizitor që të ka ardhur një herë kthehet prapë. Problemi nuk janë liçet, por zbatimi i tyre, e në këtë pikë mungon vullneti. Do vullnet. Nëse ke vullnet për të ndryshuar dhe për të bërë diçka, unë mendoj që bëhet. Shqipëria ka legislacionin për shumë gjëra, që nga mbrojtja e Arabelit deri tek mizat. Problemi është vullneti se si e implementon këtë legislacion në teren. Duke u referuar Shkodrës, Tare jep sugjerimet e tij si duhen shfrytzuar sitet arkeologjike dhe burimet natyrore, që fatkeqësisht vitet e fundit kanë pasur jo pak degradim. Si Kalaja e Rozafës për shkakun, ka një qendër e rëndësishme turistike, e cila sjell të ardhur ekonomike për qytetin e Shkodrës. Si mund të hapet lumi Bunës për shkakun për lundrim, ku qyteti i Shkodrës të bëhet një qytet bregdetar dhe të ketë një industri të zhvilluar në vale, që ka pasur për 3000 vjet dhe ka humbur këto 100 vjet të fundit, pse mos i rikthehet përsëri? Në fund ai është kritik edhe me ndryshimet e çmimeve në sitet arkeologjike, ku biletat janë dyfishuar. Strategjia sipas aurontares duhet kombinuar rritje e shërbimit dhe investimeve që të mund të rriten më pas çmimet. Nëse ka shërbim cilësor, sigurisht bileta mund të ngrihet, s'ka asgjë të keqe. Por nëse rritet bileta dhe nuk ka shërbim cilësor në sitin arkeologjik, pra është nonsens. Tare ishte në qendrën rinore Arka në një bashkëbisedim me temë zbulimet arkeologjike në Nujore.